gjithë fansat e formatit të panjohurit, sot është java e fundit e lojës sonë. Pasi javën që vjen, në këto orar, do të fillojnë artistët e festivalit Kënga Magjike, të sjellin këngët e tyre më të reja për Magjin 2021. Por, kjo nuk do të thotë që loja jonë do të mbaroj këtu, për kundrazi. Unë mendoj që të panjohurit do të ketë një rrugë të gjatë në programin e Dila Shqiptare dhe më njëherë pas festivalit, ne do të rimarim përsëri dhe do të jemi me të panjohurit. Sot do të kemi 8 identitete të reja dhe një prej tyre merret me riciklim. Dikush tjetër qep në një fason e ri. Por kemi edhe një kamionist ose kamioniste. Por cilin apo cilën e thrasin elastiku apo elastikja? Një tjetër shet në një market. Kush nuk vesh kur taka? Mezi pres të di se kush bën masazh? Dhe në fund do të zbulojmë se kush shërben si hostes në një traget. Ja pra, ishin këto 8 identitetet e panjohurve tanë, të cilët ju ftojnë të rrotullojnë 180 gradë që t'jenë përballë edhe me spektatorët në sallë. Ndërkohë, më lejoni t'ju njoh me konkurrenten e javës, e cila quhet Rovena Janaçi. Përshëndetje. Mirë se u gjej. Përshëndetje. Rovena është 40 vjeç, është përmetare nga origjina. Ekonomiste në profesion, është martuar prej 19 vitesh dhe ka 2 fëmijë, si kanë emrat? Rej dhe Engji. Sa vjeç janë? Rej e mbush 5 vjeç tani, Engji është 16. Dhe përpara se të fillojmë lojën, le të njemi me personazhin kyç të lojës, që mund ta quajë qershi ambitor, që është Femër. Përshëndetje. Mirë. Atëherë, Rovena, jemi gati? Jemi gati. Ti je familjare me lojën, apo jo? Po, e kam parë disa herë, normalisht. Okay. Çdo të diel e kam parë. Shumë mirë. Atëherë, ti mund të fitosh deri në 20.000 euro, që shuma më e madhe. Por, kemi dhe 10.000 euro, të cilat mund të dyfishojnë, dhe deri në 10.000 euro, këtë shumë e formojnë parat që kanë pasaportat e të panjohurve tanë, të cilët fillojnë nga 200, 300, 500, 700, 800, 1.000, 2.500 dhe 4.000 euro. Më lejo të ftoj të panjohurën e parë, urdhëroni. Mirë se vini, mirë se vini, marë pasaportën. Së pari, le të dëgjojmë prezantimin e saj. Përshëndetje, quhem Alketa Banaj, jam 43 vjeç dhe vi nga Tirana. Përshëndetje. Dhe këtu fillon loja. Kam përshëndetje që ke nevojë të studiosh pak të gjitha identitetet që të fillosh dhe duke njohur dhe të panjohurit tanë, të fillosh ti abinosh një nga një se kush mund të bëjë çfarë që të mbrim tek Alketa, që të bësh dhe strategjinë tënde për të shfrytzuar ndihmat. Të cilat kujtoj, janë 3 ndihma, me nga 3 të dhëna për se cilin, dhe 2 takime nga afër për t'i vëzhguar pak më mirë dhe për të kuptuar. Atër, vajza është nga Tirana, tha. Alketa, që vetë? Alketa. Atër, meret me riciklim, edhe mundet. Po, po, normalisht. Po, pse jo? Pse jo? Të gjithë mund të meren me riciklim që janë aty. Qep në fasoneri. Kështu me nda? Edhe mundet, pse jo? Po, më për tjedi. Po. Me ndi më ytë. Kamioniste, nuk e di pak e vështirë kamioniste femra, po që? Pse dhe unë i kam dhënë kamionin? Po. Në kuptimin që, jo, jo, në kuptimin që shumë i lehtë për të ngarë kamionin. Po, në që fëse mësohet, po, sigurisht. Po që, femra është qikë, është pak, nuk e di, shion, pak e vështirë. Po që, atë që bëjnë femrat, nuk i bëjnë do të burrat kur. Që që edhe një kamioniste femër mund të ishte, me gjitha të tjedi. E quajnë elastiku ose elastikja?
shet në një market. Po, edhe mundet, se jo. Po, sigurisht. Nuk vesh kur taka. Fakt, këpuc ka veshur, nuk ka veshur taka. Po, sot edhe mund t'i këtë veshur, eh? A, sot edhe mund t'i këtë veshur. Po, më duhet t'a them, këtë thjesht për t'ndalë për parë, ndoshta dhe nuk i ka veshur, ku diun, por... Shikoj, po shikoja zonjat që ka nga to që nuk kam veshur, po ka dhe që ka veshur, po sot mund t'i këtë veshur, për e të parë. Bën masaj. Oho... Kush nuk do t'a donë t'i një masaj, t'a? Shërben si hostes në traget. Po edhe mundet. Po. Janë të gjitha të mundshme. Po. Do që tjetë. Përveç e quaj me elastiko apo elastike. Po, e heqi me elastiko dhe elastike. Hoqe dhe kamioniste ndër i diku. Po, hoqe kamioniste ndër i diku. Si me ndonë? Pak e vështirë. Fillimi gjithmonë i vështirë. Jam me dy mendje. Qep në fasoneri. Apo? Ose... Meret me riciklim edhe kjo. Meret me riciklim. Po vendos. Dhe konfirmoj. Meret me riciklim. Meret me riciklim. E konfirmoj. Bukur. Atëre, shohim sa vlen pasaporta e saj. Oh. 2500 euro. Dhe ma pritura që në këtë rast nuk vlen sepse është e para dhe nuk është e ka grumbulluar para që të shkosh në zero, por sidoqoftë, për 2500 euro, e pa njohura numër 1. Jeni ju ajo që merreni me riciklim? Më vjen keq. Yeah. Merre me riciklim. Nuk merret me riciklim. Jo. Faleminderit. Ndërkohë që panjohura numër 1 kthehet në vendin e saj, ftoj të panjohurin numër 2. Mirë se vjen. Mund të prezantoheni. Shëndetje, unë që vëmë Armela Burgjokaj, 19 vjeç dhe vinë nga Tirana. Shëndetje. Si do duket Armela? 19 vjeç. Pa, ku gjagos, normal. Super. Cili mund tjetë identiteti saj? Atër, të fillojmë nga e para. Mund të merret me riciklim? Po. Po, se jo. Se jo. Po. Po, mund të shoh për shumë çfarë kanë bërë, apo... Pa tjetër, pa tjetër, këto janë. Riciklim? Po, shikoj. Kjo foto, ja? Po. Ose lule. Jo. Po, edhe shishë. Edhe kjo, riciklim? Po, po. 1, 2, 3. Të pëlqejnë? Po, shumë të bukra. Pas ka dhe dorë për pikturë, se pas ka pikturuar shishën. Në me thënë, është edhe piktore. Më pëlqen në vëzhgimi ytë. Mund tjetë mashkull që ti këtë bërë? Mund tjetë mashkull, po mendoj femër, me që nëse është edhe femër. Kujdu, më duket më femër. Ajo që i ka bëj me detaje, kash detaje femër. E thashon, atë që bërë një, se bëjmë do të ne. Ndërkohë me ndimat akoma. Po, mund të marrë ndimin e parë. Ta kemi nga afër, apo me tre të dhëna? Me tre të dhëna. Me tre të dhëna. Urdhërojt është. Nëse të doni të provonit atë që bëj unë, ju them mos e provoni. Se nuk e bëjmë doq. Mos e provoni. Shioj shumë pastat edhe pse nuk duken. Po. Dhe për krasim është babi, më i madhë. Pra nga tre të dhënat njëra vlenë. Pra nëse ne të dy do të donim të provonim atë që bëna jo, kote kemi se ne të dy nuk e bëkemi doqë. Që mund tjetë elastiko ose elastikja,
Po, fol për vete. Ke të drejt. Ke shumë të drejt, madje. Po, ju të dy, mos mundoni kot se nuk do të bëni dot. Po. Pra? E elastiku dhe elastike. E quajnë elastiku dhe elastike. E quajnë elastikja. Nga ndonjëherë gjërat janë kaq të thjeshta, jam i sigurt që të gjithë shqiptarët në shtëpi e kanë gjetur. Të gjithë e kanë gjetur, të garantoj. Atëherë, nuk vesh kur taka, nuk ka taka. A s'ka taka, po ti ke? Po. Se ti bazohet tek e dhënë e saj. Sepse ta dha të dhënën. Që ne të dytë mos mundohemi se nuk do ta bëjmë dot. Po, është vërtet. Taka ti vesh? Them e quajnë elastiku apo elastikja. Të mendoj që nuk jetë. E konfirmon? E konfirmoj. Atëherë, shohim se sa vlen kjo pasaport. 200 euro. Armela, e panjora numër 2. A jeni ju vërtet ajo elastikja që unë dhe Rovena nuk e bëjmë dot? Po, unë jam. 200 euro për ty! Shohim foton e Armelës. Ja kush Armela. Ja kush Armela, e cila tashmë do të na dhurojë një moment spektakli të vogël që ne ta shijojmë së bashku dhe të kuptojmë pse i quajnë elastikja.
E pa par Armela. Po pse tha Armela që ne të dy nuk e bëjmë dot këtë gjë? Oh, ja, shikon. Pse dhe ne mund të bëjmë këtë gjë? Fantastike, dhe unë ftoj të panjori numër 3. Mirë se vini. Jetëm. Ju lutem prezentoni. Quhem Kujtim Elezi, 65 vjeç, vinj nga Tirana. Përshëndetje. Nga Tirana, Kujtimi. Tirans. Jam Tirans, Tirans, i vjetër. Dem, papa, dem. Atër, merët me reciklim. Po, edhe mund të merret. Do t'i shkonte. Po që nuk e di, nuk do t'i shkonte sepse ku diun. Janë ja. Gjëra më femërore këto gjërat kështu, se ta lëm ciklimi. Për femrat. Ta lëm për femrat, por qep në fasoneri. Jo, në përgjithësi janë gra që qepin te ne. Po. Që kështu nuk mendoj se mund të ishte qep në fasoneri. Kamionist, po, mendoj se mund të jetë kamionist. Shet në një market. Edhe kjo mund jetë shet në një market, pse jo? Ka plot burra që shet? Po. Nuk vesh kurtaka normalisht. Kjo përjashtohet. Kjo përjashtohet. Po. Bën masazh. Po ka edhe burra që bën masazh, pse jo? Ka dhe shumë, jo pa. Estetike, po. Po. Shërbem si hostes traget këtë jo. Nuk i përjashtove disa, kështu që ju afrove le të themi identitetit me mendimin tënd. Po. Atër, mendoj kamionist, ajo që më vjen ndërmend e para është kamionist. Kamionisti. Po që mund të jetë ndonjë e përgjigje traboketës, si thon. E italisht. Ti ke jetuar në Itali? Po, kam jetuar në Itali. Sa vite? 17 vjet. Ah, pra ti je një mirë formatin. Po. E një. Formati cili është bler nga televizioni Klan. Po, është vërtet. Hmm. Atëre, ku je? Po, mund tjetë edhe shet në një market, nuk është sa vetëm kamionist. Edhe nuk dim çfarë vlere ka këtu bërën. A, edhe ato nuk e dim. Se kur dolja 2500 që e para... Na trëmbi, fare. Na trëmbi, gjithdo ketë kujtimi këtu. A i e di? Jo, nuk e di. Jo, ata nuk e din vetë se çfarë kanë në pasaportat e tyre, sepse janë të mbyllur asë shikon dhe do të hapen nga unë. Jo, Tiros, Tiros. Atër baba e ndimën. Ndima e dytë, me tre të dhënat, po? Me tre të dhënat. Urdhroni dashur. Ka punuar disa vite soldator. Po? Po përqenë se të zojë libra. Edhe gjumin nuk e kam problem, e rregulloj vetë. Gjumin nuk e kam problem, e rregulloj vetë. Atër kamionistët nuk flenë shumë. Po. Edhe kjo është. Po. Po që duhet i japin makinës për një orar të caktuar, po që... Gjumin nuk e kam problem. Po shkoj kamionistë. E konfirmon? E konfirmoj. E konfirmon edhe nga kamionistin dhe pasaporta e zotit Kujtim vlen 500 euro. Dhe ne shkojmë në shumën 700 euro. Zoti Kujtim, për 700 euro, ju që e komandoni vetë gjumin, mos ndoshta jeni ju kamionisti pas identitetit që fshihet? Është vërtet, unë jam kamionist. Kamionisti! 700 euro për Ovenën! Shohim foton e Kujtimit bashkë. Ja, ku është Kujtimi në kamionin e tim. Mrekulli, më lejoni të ftoj të panjori numër 4. Përshëndetje, mirë se vini.
Prezentohemi. Quam Denis Darja, vim nga qyteti Durrësit, mosha ime 34 vjeç. Përshëndetje. Denisi, 34 vjeç. Atëherë, merret me riciklim? Po, edhe mundet, po që ne thamë që nuk merret me riciklim. Po pse thamë që të merret? Unë thash normalisht. U she tha. Mos më vuze, po të thuash që gënjen arditi. Nuk kam folur. Qep në fasoneri. Edhe mundet, po që djemë është pak e vështirë këtu Shqipëri, si që thamë për meshkujt. Shet në një market. Po. Edhe mundet. Nuk vesh kurtaka normalisht, se është mashkull. Bën masazh. Po, mund të bëj masazh. Mund të bëj masazh. Ndoshta. Shërben si hostes në traget? Jo, këtë jo. Atëherë, shet në një market. Ose bën masazh. Shet në një market. Këtu je. Po, këtu besoj se jam. Je në mes të dyave. Shet në një market ose bën masazh. Bën masazh. Bën masazh. Mund të jetë bën masazh. Bën masazh. Mund të jetë. Po, bën masazh. E konfirmo. Atëherë shohim një herë vlerën e pasaportës 800 euro. 800 euro për Denisin. Dhe deri tani jemi në 1500 euro. Wow. I panjori numër 4 me emrin Denis, për 1500 euro më shumë nuk ka kushtuar ndonjëherë në një masazh. Je ti vërtet që do të na bësh tani të dyve me Rovenën një masazh për 1500 euro? Jo, vjen keq. Jo. Çfarë të bëjmë? Zbrite në 700 euro. Si do qoftë ke 700 euro, nuk janë pak, kanë mbetur edhe 300 euro, 700 euro, 1000 euro dhe 4000 euro akoma. Pra, bomba nuk ardhur. Bomba nuk ardhur akoma. Kemi dhe 6000 euro në lojë dhe do kemi dhe vetëm pak sekonda publicitet. Orca. Ekonomisten tonë, e cila ka dy fëmijë, si Drita, të cilët i përshëndesim. Deri tani ka fituar 700 euro, por ka edhe 6000 euro të tjera në lojë dhe unë të ftoj të panjohurën e njohur numër 5. Përshëndetje, mirë se erdhe në studion tonë, sepse në familjen tonë tashmë të kemi. Prezantohemi. Përshëndetje. Iva Kalemi, 40 vjeç nga Tirana. Përshëndetje. Iva, tashmë kemi pjesë të familjes Klan News, sepse shohim në lajmet e kësaj plane. Bravo. Tani, na duhet një identitet për Ivën. Mund të jetë edhe hobi, tani merret me riciklim. Mund të jetë një hobi saj. Sigurisht. Pse jo? Pse jo? Qep në fasoneri jo, sepse e dim pash. Është personazh publik. Shet në një market, jo. Nuk vesh kur taka. Taka sot ka veshur, po që personazh publik. Takat janë pjesë pjesë imazhe. E lukut. E lukut. Bën masazh. Iva, ti e martuar? Jo.
Jo. Jo. Si do thosha për bën masazh pyesim bashkëshortin po. Praps na ndihmoi dot. Shërben si hostes në traget. Jo, sa është stadion gazetare që kështu. Të kujtoj që të kanë mbetur dy takime nga afër dhe një ndihmë e fundit. Ndihmë e fundit, dy takime nga afër. Atëherë merret me riciklim. Merret me riciklim? Aty ja. Po, besoj se po. Merret me riciklim. Shatë, merret me riciklim, mund të jetë hobi i saj. E konfirmon? E konfirmoj. Atëherë, shohim sa vlen pasaporta e Ivës. Oh! 1000 euro! Iva e dashur, e panjora e njohur numër 5, për 1700 euro. Vërtet këto gjëra të bukura në tavolinë i ke bërë ti dhe merresh me riciklim? Fatkeqësisht jo. Jo. Jo, kthehet Iva në vendin e saj dhe unë ftoj të panjohurin numër 6. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Kem mbetur në 700 euro. Po pra. Le të dëgjojmë dhe prezantohet i panjohurin numër 6. Përshëndetje, quhem Kristian Marxhoka. 25 vjeç, vi nga Mirëdita. Përshëndetje. Të kanë mbetur 6 identitete. Ndërkohë kanë kaluar edhe 5. 2 i ke gjetur, 3 jo. Nga gjithçka që ti ke parë, mund të kesh bërë në një gjë të përafër, çfarë mund të kesh humbur? Do me thënë dhe çfarë nuk ke humbur? Që të mbrim tek i panjori numër 6. Hostes në traget. Bën masazh. Shet në një market. Se di, pa ke vështirë. Por duhet të vendosësh. Po kalëm shtone. Atër. Shatë në një market. Takimet nga afër nuk i ke bërë fare, apo s'ke nevojë, se i shikon. Shatë një me po, të bëjmë njërë. Se jo, takime nga afër. Një takim nga afër. Okej, afrojemi të Kristianit. Kristian, ti shkojmë pak duart. Okej, pas ka një gishtë të vrarë. Po pra. Shkreti. Në vjen kish. Kristian, kushta ka kafshuar gishtin? Atër. Kthehemi në vendin tonë? Kthehemi, po. Shet në një market, edhe mundet, mund të ketë prerë atë gishtit e duke prerë proshutën. As duke vendosur të shmimet aty, se qka të gjërë, cunk, cak, pum, pam, pum, që gjithet. Edhe mundet, mërët me riciklim, edhe kjo me riciklim, mos është... Shet në një market, bën masazh. Masazh, jo. Provoj shet në një market. E konfirmon? E konfirmoj. Mendoj. Ta shojmë. Nuk e di. Me
50-50 jam. Shet në një market. Ose dhe shërben si hostes në traget, edhe kjo mund t'jetë. Bën masazh. Duhet vendosësh. Pak e vështirë. Shet një market. Bën masazh. Shet një market. E konfirmon? Po, konfirmoj. Shet një market. Shet në një market Kristiani i cili buzqesh nga pak. Ndoshta ai €4,000 dhe e papritura. Kristiani i panjohuri numër 6 për €4,700. A jeni ju vërtet ai që do ta lumturoni Rovenën me €4,700 sepse nuk ka më të papritura më pas? Dhe Rovena i fiton këto para me qënë se ju shisni në market. Më vjen keq, por nuk jam unë. Ja. Ska problem. 0-0-0. Porque më i ku shumë më madhe dhe kanë betur 700-300 euro, ke shancin që të fitosh 1,000 euro. Okej, okay, ndërko, më lejoni t'ju kujtoj, edhe njerë që javën e ardhshme në këto orar, do të filloj kënga magjike, dhe të parë do t'jen artistët big. Ne kemi vendosur t'ju përfshim edhe ju, telespektatorët dhe dashamirës të muzikës dhe fansat të artistëve. Nëse keni ndonjë kuresht i rreth tyre dhe dëshironi t'i pyesni për diçka, mund të na e dërgoni pyetjen me video, duke regjistruar veten tuaj. Numri i telefonit është 069-321-2512 dhe komunikimin do ta kemi përmes WhatsAppit. Tre artistët e parë big janë Mariona Metohu, Fitnet Etuda dhe Don Duli dhe Jessica Polo në duet me Clint Çollaku. Dhe më lejoni të ftoj të panjohurën numër 7. Mirë se vini. Mirë se vini e dashur. Marë pasaportën. Urdhroni, prezantoni. Quhem Luiza Hoxha, vim nga Kosova, jam 58 vjeç. Përshëndetje. E martuar. Urdhro? E martuar. E martuar. Po. Është e martuar. Mirë, shumë mirë. Luiza, nga vjen Luiza? Nga Kuçova. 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 Nga Kuçova. Luiza e martuar nga Kuçova. Nga Kuçova. Atër. Cili është identiteti i Luizës në Kuçovë? Atër, merret me riciklim? Tjetë, po, se jo. Qep në fasoneri? Se jo, edhe mund të qepim për fasoneri. 54 vjeç. Po. Lisht. Shet në një market? Po, se po. Jo. Sa që në fëtëm, shdo kush mund të shesin po. Në market? Nuk vesh kur taka. Nuk vesh kur taka. Ka këpucët në fakt. Përse i ka të sheshta fare, po që? Ka në qik tak. Ka pak. Bën masaj. Po, jo. Edhe mund tjetë. Po që jo, më te për... Jo. E pse? Nuk u qovë, nuk bëjnë masaj njërë? Po mund të bëjnë. Ate? Basë... Po, edhe mund të pse jo. E pra? E pa masaj rinë ata. Dhe t'ke për basë zonjën, për shumë që bënë masaj të gjithë. Shërben si hostes në traget, jo, këto do ta... Do ta eliminoj, e? Ku qovë normalisht, nuk së... Okej. Okay. Atere, ku je? Mes kujt?
Atëherë çep në fasoneri. Ja. Shet në një market. Dy. Nuk vesh kurtaka. Tre. Nuk vesh kurtaka. Mendoj se është çep në fasoneri. Mendoj. Mendoj gjithmonë. Mendoja. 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 Se merret me ricikli. Në Kosovë. Në Kosovë. Në Kosovë. Cikli. Ti ke bërë zonja thua këto? Sikur s'më duket. Ndim shumë të madhe me je kuartit. Ndim shumë të madhe. Ti e ke edhe një ndim me tre zëna dhe unë nuk di do t'a përdorësh tani, apo do t'a përdorësh më vonë tek vajza. Okej, e përdorim tani. E përdorim tani? Po, po. Okej. Atëre, tre të dhëna tuaja. Kam punuar si teknologe. Po. E ma thua prej 33 vjetësh dhe i kam duart Flori. Kam duart Flori. Kam duart Flori. Shep në roba qep në fasoneri? Pse? Po, pse jo, i kam duart Flori, thë. Po. Ose merret me reciklim, i kam duart Flori. Po. Bën masaj, i kam duart Flori. U knash publiku a thu se do bëj masaj tani të gjithë, po. Masaj? Po këndoj në zojqës. Pra pa teje. Bën masaj. Se di. Qërë thot publiku? Masaj. Du masaj të publikut. Atër, do t'i falësh një masaj publikut, lutëm. Atër, po e konfirmoj? E konfirmon? Jo. E konfirmoj? E konfirmon. Po. Se vure dorën, doli e shile dhe jo. E konfirmon? E konfirmoj. Bën masaj. Bën masaj në kërqon. Luiza. 300 euro. Më leoni të pyet zonjën Luiza, për 300 euro, jeni ju ajo që bëni masazh në Kuçovë? Po. Unë jam. Bravo. Masazhatorja, po deshe mund të bëjmë ndonjë demonstrim këtu, që ta konfirmoj. Rafena. Shojmë foton e Luizës bashkë. Ja, kush Luiza që po bën masaj. Faleminderit, Luiza, mund të shkosh, do shihemi në fund së bashku. E pe? E pash e pabesushme, me gjitha të. Pse e pabesushme? Jo. E pabesushme, por e vërtet. E pa një ora në vërtet. Mirë se vjen. Tashmë nuk kam asë një sekret. Dihet pasaporta e saj, është 700 euro. Se vetëm 700 euro kanë vetur. Ndërkohë, prezentoni ju lutem. Jam Ardiana Vlaçaj, jam 35 vjeqe dhe vinë nga Tirana. Shëtetje. Ardiana. Tani të kam vetur vetëm një takim nga afer, në qofë se do. Ta shfrydhosh, pse jo? Shfrydhem, pse jo? Ja të shikojmë duart. Shikojmë duart. Ja duart e Ardianës. Edhe nga brëndat lutem. Okej. Duar elegante. Po. Qëfar impresionit japin duart e saj? Atër. Ka shumë mundësi. Që? Meret me riciklim. Po. Qep në fasoneri. Po, pse jo? Jo. Shet në një market. Pse jo?
Nuk vesh kur taka. Ka hypur në majtë takave? Ka hypur në majtë takave. Shërben si hostes në traget. Po, pse jo, edhe hostes në traget. Po, po i bërë të gjitha. Po, që... Kush është më shumë që mendoj është qep në fasoneri, nuk e di. Tuita e parë, më thonë, reagimi i parë. Po, ti kur je martuar me dashuri me shikim në parë? Po. Po, e po, një herë të parë ka në jetë. E po, atërë. Kështu që lëre intuit në parë. Okej, okay. Qep në fasoneri atë. Jo, po pritë se edhe dytë ndoshta të zbënë. A, unë nuk e di, po... Se janë në 700 euro, nuk janë pak. Kështu që... E mbylla. Mendoj qep në fasoneri. Ashtu me ndonë? Po, ashtu e konfirmaj. E konfirmon? Po. Më ndjek të këtira shqiptare? Më ndjek gjithon. Nuk më një edhe aqë mirë. Ata që më njohin mirë do këshin kuptuar ndo një gjë nga reagiret e rria. Dhe pse formula e ka të ndaluar. Por shiqur që nuk din shqip ata që ne kanë shqitur formulën. Që të më treqin vëmëndje. Si me ndonë tani nga reagimet e mija, ke qullosur gjë apo jo? Atëherë, për 1000 euro, e pa njohura numër 8, jeni ju ajo që qepni në fasoneri. Ma vjen kesh, nuk jam unë ajo. Nuk është, nuk është. Nuk është dhe unë të thash. Për herën e parë, që ka vetëm një herë të parë. Kur the të dytën, po asë e dyta. Dhe pastaj thash, qarë po bëj, po i tregoj Rovenës. Se që bëhet. Mirë, ka ardhur momenti që ti zbulojmë identitetet e të panjorëve tanë. Duke filluar nga e panjora numër 1. Cili është identiteti juaj? Shes në një market. Shojmë foto në Alketës. Ja ku është foto e Alketës. Vazhdojmë me të panjori nëmër 4. Cili është identiteti juaj? Noj në traket. Hostes në traket. Foto e Denisit e shojmë. Ja ku është dhe Denisit. Vazhdojmë me Ivan, e panjora e njohur nëmër 5, identiteti juaj? Nuk vesh asë njerë taka. Shojmë fotore e Ivës. Ivan, ma hiq pak kureshin, përse nuk vesh asë njerë taka? Po mendoj që janë më komode atletet, për komoditet, për prakticitet, kështu si që... Sa pal atlete mund të kesh në garderobën të ndë të këpucëta? Po duke marë parasysh edhe riciklohen çdo vit, për një vit mund të kem 20 pal, për afërsisht. E pa besushme. Ti do të shikoj gjatë publicitetit, nëse ti do ishe vëmëndshme, e vetë mja që ullë, se sporin të do të mbajtë të takave, ishte Iva. E vërtet. Nuk e vurere. Nuk e vurere. Jo. Unë e vurere, po sigurisht nuk mund t'i thoja Iva, na zbulove identitetin, por më vinde ka qef sepse shikoja që njëra këmbilis i shkon të shtrëmbër, se s'dinde të mbante drejt. Dhe kështu që, po. Dhe identiteti 6 që të fundosi, cili mund t'jetë, si me ndonë? Në më thënë, kam betur që qep në fasoneri, meret me riciklim, po, djali i bje qep në fasonerime, që nëse vajza nuk është. Dy janë, njëri ose njëra qep në fasoneri, dhe tjetra apo tjetri meret me riciklim. Qfar bën 6-ta, meret me riciklim apo qep në fasoneri? Meret me riciklim, besoj? Bravo, atëre i panjori nëmër 6! Unë qep në fasoneri. Më vjen shumë keqë. Shojmë fotën e Kristianit. Atërë kam prej 5 vitës që punoj në... Ja, ku është Kristianit. Bravo. Kam prej 5 vitës që punoj në Arisa Konfekcion.
firme më e njohur për veshjet dhe prodhimin e veshjeve, për tregun evropian kryesisht. Dhe un jam më kot të nxita për takimin nga afër, sepse ai gisht i vrar mund të jepte një indikacion nga gjithpëra, ha? Nga përqinat, a ishte me përqinat. Nga përqinat, një gjë, e kishtë ati një gjë. Po, pikërisht. Dhe, panjora nëmër 8. Merë me riciklojë, me përqenë të riciklojë. I përqenë të riciklojë. Shikojmë foton e Ardianës. Ja ku janë, veprat e saj të cilat na i ka sjellë dhe këtu një prej tyre, sa të bukura që janë. Shumë të bukura. Mirë, me gjithë të ti ke 300 euro, mund t'i bësh 600 në qofë se o t'i bjesh në kokë, por së pari më lejoni që të ftoj të gjithë të panjorit të vinë në vëndet e tyre. Ja ku vinë tre të panjorit të cilë të t'i gjete dhe më lejo të ftoj me njerë të afërmen misterioze. Mirë se vini! Mirë se gjeta. A publiku, po duke e cërë njeri, ju ndodhin edhe gjëra. Vajza nuk flet. Nuk flet fare? Jo, absolutisht. Fare. Ta them unë më fonë, nëse ti do të kërkosh, por ti ke shancin që ta shikosh dhe të shkosh në 600 euro duke i rënë në kokë se është motra ose vajza e një prej të panjohurve ta. Shkon në 600 euro. Për ndryshe, për 300 euro që ti ke, unë do të them emrin e saj, moshën, dhe se çfarë është. Cila është grada e afërsisë familjare. Atër. Shofim vetëm nga fizionomia njërë. Jo, po mund të afrosh dhe të shikosh. Pa, diskutim. Kemi 30 sekonda në dispozicion për t'i parë nga afër dhe afërsin gjashmërin që mund t'kenë me. Kthehemi në vendin tonë. Po. Krijove në një ide? Po, krijova një ide. Vërtet? Po. Pa më thuaj? Po jam tek njëshi më tepër. Një gjanë njëshi? Shkoj sytë i kanë të njëjtë, po thuaj sa? Po edhe babaj, edhe treshi, dhe më thonë mund tjetë babaj vetë. Po që nga fizionomia edhe treshi. Dukej, si kur i një gjantë, sërse vajzat i një gjajnë babalarve. Këtu je, mes njëshit dhe treshit. Njëshit dhe treshit. Këto të dyja të dhana të incentivin? Po, besoj më tepër të njëshit. Do shkosh me 600 euro, apo ke dëshirë të të themë se cila është grada e afërsisë? Është motra apo vajzë? Të kënjëshi me ndonë që është vajza apo motra? Të njëshi me se sërë është vajza. Të këtreshi? Vajza, babaj, vajza. Edhe teta kishte pak afërsi, pak. Vetëm nga forma e syve. Edhe shtata pak. Do t'i bjesh kokës, apo dëshiron të të them emrin, sa vjeç është, dhe
se cila është afërsia që ka me një nga të panjohurit tanë. Do rrezikosh? Do rrezikoj. Vërtet? Po. Për 600 euro? Po. Nuk ka ndodhur asnjëherë më parë që të rrezikohet në këtë mënyrë tek të panjohurit. Dhe vim në këtë puntat dhe Rovena do të na thotë... Një lojë është. Një lojë është. Po, po janë 600 euro. Atëherë, do rrezikosh? Edhe pse shof numrin 3, nuk e di, pra ngjason pak, domethënë me vajzën. Po që ti ku je më shumë? Te njëshi jam. Te njëshi je. Do t'i biesh kokës? Se edhe në që se dojetë ndima, vajza mund tjetë edhe e gruas edhe e babaj. Edhe njëshit dhe treshit, si pas te i. Kështu që më mirë. Që thoni ju në shtëpira? Jepi, merë vendimin tëndë. Do ndihmën? Apo do t'i biesh kokës? Në fund të ditës ti tek njëshit dhe tek treshi je. Po. Nuk e alternativat të tjera. Jo. Jo. Atëherë? Njëshi. Njëshi. Vajza i njëshit. Do t'a konfirmosh? Po e konfirmoj. E konfirmoj. Njëshi. Njëshi. Atëherë, jemi në shumën prej 600 euro. Dhe mire bërë. Edhe unë po t'isha në vendin tënë, kështu do luaja. Kështu do luaja. All in. Atëre, më lejo të të them që... Vajza nuk ka asë një afërsi me numrin 8. Vajza nuk ka asë një afërsi me numrin 6. Vajza nuk ka asë një afërsi me numrin 5, me Ivën të cilën e përshëndesim, duke u takuar tek bari i televizionit Klan. Vajza nuk ka asë një afërsi me numrin 4, që i uroj mulltime të mbara. Vajza nuk ka asë një afërsi me elastikën tonë. Kanë betur 3. Pra, afërsia familjare nuk të gaboj intuita. Është vajza e dikujt. Është vajza e dikujt. Është vajza e dikujt. Dhe nuk është as vajza e të panjohurit me numrin 3. Ah, e kisha pak me dyshim. Dhe afrojnë dy nëna, 7 dhe 1-shi. Tek sa i sheh të treja, si të duket tani, 1-shi apo 7-a më shumë? 1-shi prap. Aty tek 1-shi e? 1-shi, ja. Te 600 eurot. Se ke fituar. Jo, jo, atë nuk e di, do t'a shojmë në fund, sepse do t'na e thot vajza, të cilën më lejo të t'a prezentoj. Ajo quhet Stelina, dhe është 21 vjeç. Dhe tashmë Stelina, për 600 eurot, do t'na tregoj. Nëse vërtet është vajza e numrit 1 dhe keni gjetur dhe ju në shtëpi. Ardit, unë jam vajza e numrit 7.
numrit 7. E numrit 7. Shohim foton e Stelinës dhe Luizës. Ja ku janë në fi. Qarë ke? Jo. Gjaj. Tani? Tani që e morëm. Tani se deri pak më parë nuk ishë nësë një lidhje me njëra tjetërën. Jo. Po sepse the që vajzat njajnë nga babi. Po, edhe kjo është. Unë njajtë të djeles shqiptare dhe ne do shemi avën që vjenë. Kështu mbarojtë banjorit, miru papshim. Kështu mbarojtë banjorit, miru papshim.